Star Plus ka patur në vëmendje dy ditë më parë një familje e cila jeton në kushte të vështira ekonomike. Bëhet fjalë për familjen Ferracaku, e cila ndodhet në fshatin Vukatan. Një ditë më parë ishin të rinjtë e forumit të Partisë Demokratike, të cilët I dërguan një sasi të konsiderueshme ushqimesh, çiftit të të moshuarve, ndërsa ditën e sotme banesën e Hilmis dhe Sadetes e ka vizituar rekomendje për përfaqësuesit e së cilës dhuruan pako me ushqime të bazë në një sasi të konsiderueshme. Nga ana tjetër rekomendje, pas apelit në Star Plus u tregua e gatshme që të ofrojnë ndërtimin e banjos për këtë familje, këto ditë pritet që të nisë puna vullnetare për ndërtimin e saj me kushte bashkohore, ku në fakt është ndihma më emergjente për këta të moshuar, të cilët nuk kanë ku të kryejnë shërbimet personale. Po mas lajmin që pamë në televizion, u mobilizuam, mbledhëm me aktivistët, morëm disa ushqime kusnetërueshme, dhuruam kësaj familje që ishte nevojë, dy pleq që ishin pa fëmijë dhe ishin nevojë të mëdha ekonomike. Përveç ushqimeve pamë që kishte nevojë më të madhe, domethënë jetësore. Po ne mendojmë që duhet më siguruar me bëllë një tualeta e ndihmë që ata kërkuan më shumë, sepse ishin nevoja më e madhe. Kështu që ne do të mobilizohen, do të japin ndihmë përveç ushqimeve që ne do t'i akrojmë të mujtën, domethënë edhe për një herë në muaj, por edhe ata që kanë nevojë për shpinë. Do të fillojmë me ndërtimin e një tualete për ta, që të jetë sa më përshtatshme për jetesën e tyre. Në momentin që të shpurtna për këtë, do të fillojmë mobilizimin, do të fillojmë me blej pllaka, grupet e banjës e tjerë, domethënë shpresojmë që të dalin në një kontribut që me anën logjistikë sa të ndihmojnë. Ndërkohë në redaksinë Star Plus kanë kontaktuar qytetarë të ndryshëm si brenda por edhe jashtë Shqipërisë, të cilët janë sensibilizuar me këtë rast, por edhe me shumë të tjera të publikuar në këtë televizion dhe kanë shfaqur dëshirën për të ndihmuar familjet që jetojnë në kushte të vështira ekonomike.